Dhe aty u konë shumë bukur dhe më kanë pëlqy krejt sendet që kanë pas aty. Edhe ti si një franceze po dokesh, si një franceze, sa ato janë shumë elegante. A të ka pëlqy Franca? Shumë ka pëlqy. Çka të ka pëlqy shumë Francë? Më ka pëlqy kulla. Okej, Eiffelit. Po. Okej, a jeni ngjitë atje lartë? Apo jo. S'ju ka lon mësusja? Jo, s'ju ka lon. A kur shkesh me prind ki me shku edhe atje? Me siguri ti ke marrë pjesë në krejt gara që ka qenë po. Dance with Tringa. Në katër vendet jashtë shtetit, në fillim jemi konë në Turki, jemi konë Marmaris, ajo konë vetëm festival ku e kena pas rastin edhe mu njoftu me shtetet tjera, edhe normal kena bo shoqni me ta, i kena mësu kulturat e shteteve tjera, jo veç të Kosovës. Po. Kena marrë njohuri për shtetet e tëra se kudo që të shkojmë ka shumë shtete tjera, kulturat ndryshme, tradicionet ndryshme. Pastaj kemi qenë në Paris, në Itali edhe në Barcelonë. Në disa vende ka qenë vetëm festival, në disa vende edhe kemi bo gara. Po. Me përfaqësu Kosovën është një nder shumë i madh. Normal kena pas edhe emocione dhe jena ndi krenare që kena rastin grupi janë me shku me përfaqësu Kosovën me shumë shtete tjera.